Të gjithë e dim që kredibiliteti dhe ndikimi i bashkimit europian në rajon tani është në një nivel shumë të ulët, kështu që të gjitha vendet anëtare duhet të punojnë për të rivendosur atë besueshmëri në Ballkanin Perëndimor. Kështu tha nga Ohri ndihmës sekretari i shtetit të SBA-s për çështjet europiane dhe euroaziatike, Filip Riker. Vendimi i BE-s për të filluar negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë ishte frymëzues, por tani bashkimi nuk ka kredibilitet nëse nuk ndërmerren veprime konkrete për të filluar negociatat. Shpresojmë që bashkimi evropian do të mbajë konferencat e para ndërqeveritare me të dy vendet dhe kjo do të ndodhë. Ne dëgjuam angazhimet e presidencës slovene të BE-s. Besojmë se është e papërshtatshme dhe e dëmshme për besueshmërinë e BE-s për vlerat tona të përbashkëta që të shtypet procesi i zgjerimit. Riker zhvilloi takim me presidentin e shtetit Stepo Pendarovskin. Nga kabineti i shefit të shtetit thonë se ai ka porositur që BE të gjejë një mënyrë për të zhbllokuar procesin integrues të vendit tonë. Antarësimi në BE mbetet qëllimi ynë strategjik dhe se Unioni duhet të gjejë një mënyrë për të vlerësuar atë që është bërë deri më tani dhe të mundësoj zhbllokimin e procesit të integrimit evropian. Çdo vonesë më tejshme për fillimin e negociatave rrit euroskepticizmin e qytetarëve dhe ndikon negativisht në situatën politike në vend. Bashkëbiseduesit, siç thuhet, kanë riafirmuar marrëdhëniet e partneritetit midis Maqedonisë së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara, bashkëpunimin dhe aleancën e shkëlqyeshme brenda aleancës së NATO-s, si dhe gatishmërinë për intensifikimin e mëtejshëm të bashkëpunimit në të gjitha fushat e tjera, që të dy kanë marrë pjesë në forumin e Prespës për dialog që nisi dje.